Minutat e para, në orët e para, duke se ishin kontradiktore apo jo deklaratat e avokatëve. Ku ndodhet ai sipas tyre në rastin konkret? Avokatët në fakt kanë të drejtën e tyre që të bëjnë deklarime të ndryshme ndjedhur me klientin e tij. Nuk po them që kanë të drejtë të gënjejnë këtë rast, sepse fillimisht është thënë gjatë kohës se diskutoi në këshillin e mandateve apo ishte dërguar më saktë kërkesa, flitej që zoti Ahmeta do ishte veti pranishëm më pas një ditë më vonë. Për shkak se u shty për një ditë tjetër për vijimi i seancës në këshillin e mandateve u tha që zoti Ahmetaj nuk është në Shqipëri, është larguar drejt Anglisë, paktën kështu pretendohet, sipas njërit prej avokatëve mbrojtjes së zotit Ahmetaj, që klienti i tyre ndodhet në shtetin britanik, pra në Britaninë e Bashkuar bashkë me familjen e tij. Nga ana tjetër kemi prononcimin e vet zotit Ahmetaj në rrjetet sociale, i cili flet se do të kthehet në apo do të vjet në dispozicion të drejtësisë vetëm kur e vërteta të dalë. Por tashmë po ka një detaj shumë interesant, shumë ndryshe nga paktën e vërteta e prokurorisë posaçme në dosjen voluminoze që ne kemi padur mundësi ta studiojmë apo të shikojmë gjitha provat që pretendohet gjithmonë nga SPAK, sepse kemi edhe prezumimin me pafajësisë në këtë rast, ku zoti Ahmetaj deri në një vendim të formës prerë prezumohet i pafaq.